Kështu që më kam mbetur për të punuar me shumë dashuri portretin e gruas time. Bukur. Është një punë në proces apo një punë që pret ta fillosh? Për gruan? Po, për portretin e nanës. Jo, e kam shiko se edhe ato vizatime ose pikture e kanë historinë e tyre. Për shembull, një ditë përpara se sa të operohesh e nadi në Itali, ne dolëm në San Tommaso, është një qytetë në breg të Adriatikut. Dhe nadi u ul tek një bark. Unë nuk kisha gjë tjetër me vete, kisha një blok vizatimi dhe lapsin. Kështu që bëra një skicë dhe më pas këtë e bëra një tablo pikture e cila sot është në Amerikë. Është tek mbesa e nadit. Bukur.